Covid-19 fut në karantinë në më pak se 28 orë tre gjykatat më të rëndësishme në vend. Pas të premtes ku shënuar rasti i parë me Covid-19 në gjykatën e posaçme, këtë të hënë një gjyqtar në apelin e Tiranës dhe një gjyqtar në gjykatën e lartë kanë rezultuar pozitiv me virus. Në gjykatën e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit është shpezulluar për 2 javë zhvillimi i seancave normale gjyqësore dhe po bëhen vetëm masat e sigurisë, ndërsa gjyqtari pozitiv është karantinuar, po ashtu edhe dy gjyqtarë të tjerë dhe stafi i tyre. Kjo situatë në nisje të javës është bërë shkak për shtyrjen e 6 proceseve në gjykatën e posaçme, mes tyre dhe atë të dhënies së vendimit për Arber Cekaj, të dosjes së 613 kg kokainë e maminasit. Aktualisht në gjykatën e posaçme janë 9 gjyqtarë ku një pozitiv, 2 të karantinuar dhe 6 në pritje të testeve të tamponit. Stafi i kësaj gjykate ishte njoftuar nga Instituti i Shëndetit Publik se do të kryej hetimi epidemiologjik, duke nisur nga kjo hën. Rasti i dytë në gjykatat e kryeqytetit u shënua në apelin e Tiranës me një prej gjyqtarëve e më pas këshilli i kësaj gjykate njoftoi se stafi do të reduktohej vetëm në çështjet emergjente deri në rezultatet e të gjithë trupës gjyqësore që do t'i nënshtrohet tamponit. Në mesditë, rasti i tretë u konfirmua në gjykatën e lartë, e cila për pak javësh nisi nga funksionimi me tre gjyqtarë të zgjedhur: Sokol Sadushin, nën kryetar me kompetencat e kryetarit, Ervin Pupën dhe Ilir Pandën. Edhe kjo gjykat pezulloi aktivitetin normal deri në përfundim të periudhës së karantinimit 14 ditor dhe testimit të gjithë stafit dhe kontakteve të ngushta me një prej gjyqtarëve të infektuar. Më herët ishte gjykata në Durrës që u prek nga Covid-19, çka solli pezullimin e funksionimit të saj për shkak të pranisë së Covid-19.